Sot në hapsirën e intervistës do ndalemi te kriminaliteti dhe te disa ngjarje cilat kanë tronditur opinionin publik, e theksoj sepse ka shtuar pasigurin te qytetarët të pyetur edhe nga kamera e Ora News janë shprehur të friksuar nga këto ngjarje të përsëritura sidomos në ditën e fundit. Ju uroj mirëseardhje në studio, gazetari Dalton Qyno, kënaqësi, mirë se vjen dhe faleminderit që u bashkove për të analizuar edhe njëherë këtë situatë. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dua, sigurisht të ndalemi fillimisht tek shifrat dhe dënat. Bëhet fjalë për një perceptim që është rritur numri i vrasjeve, apo po t'ju referohemi dhe statistikave, ka një trend rritje të këtyre ngjarjeve kriminale dhe kryesisht ka edhe akte mafioze, një pjesë e mirë atyre. Faktikisht që ka periudha e nisjes së vitit, pra nga 1 janari 2021, dhe deri më sot, sigurisht që ka një rritje të trendit të vrasjeve në Shqipëri, jo vetëm për shkak se disa nga qytetet kryesore të vendit si Vlora apo Elbasani kanë dominuar këtë situatë kriminalitetin në vend, por që në fakt është edhe një shkak tjetër që kemi në ditë që mbyllëm me 2 apo edhe me 3 viktima të marra nga akte kriminale. Dhe si që ishte rasti i dieshë pra në datën 6 qershor, ku 2 viktima, një në Shkodë, një në Ksamil, u shurnuan brenda një rafshi shumë të shkurtur kohore. E njëta gjë ndodhi edhe pak ditë më përpara në qytetin e Lushnjës, në një fshat të Lushnjës, por edhe në qytetin e Vlorës. Pra kemi pasur ditë që kemi mbyllur me 2 viktima dhe me deri në 3 viktima. Ndërkohë që situata me sa shoh po del jashtë kontrollit për shkak sepse kemi 2 llojesh kategorisht kryerjes së krimeve. Krimet mafioze që kategorizohen si atentate të mirë organizuara me automjete, me persona që shfaqen me një siluet shumë të shkurtër që llojnë, ekzekutojnë dhe nga ana tjetër shohim edhe makinat e djegura dhe pasaj krimet e tjera që janë krime që ndodhin brenda gjirizit familjar, siç ishte rasti i Tiranës, siç ishte rasti i Shkodrës, por edhe raste të tjera të cilat kanë rritur mjaft peshën e kriminalitetit në vend. Të mos harojmë që ishte rasti i Tiranës ku ndodhi brenda një lokal i mjaft të njohur në kryeqytet, ndodhi pikërisht në mes të ditës dhe ndodhi pikërisht në një ambient ku të gjithë ishin antar familje, kishim dhëntrin, kishim gruan, kishim fëmijën, kishim edhe gjyshin, pra të katër antarët e një familje brenda një lokali marrën hapa gjyqësor, ndërkohë që nuk kanë mundësi, nuk kanë shpresë, nuk kanë durim psikologjik për të duruar një proces gjyqësor dhe ndërkohë që finalizojnë me goditjen me armë. Duke të orizuar, jo vetëm vetëm, por edhe të gjithë personat që ishin të pranishëm në ambientet e lokalit. Rasti i Elbasanit sigurisht janë raste akoma dhe më të rënda, kemi rastin e Vlorës, po ditën e djeshme, i cili me vrasjen e personit në fjalë që ju e transmetuat në kronik, ishte rasti 8 që i vrasjes që ndodhë brenda një kohë shumë të shkurtur në qytetin e Vlorës, pasi komisariatin e Sarandës e merë si drejtori qarku e cila kryen e tij me drejtoria e Vlorës dhe pa dyshim që ky është një bilanc deri në këtë moment, bilanc i mirë në qytetin e Vlorës apo në rang qarku që kriminaliteti ka marrë revanshin. Pasi e kemi nisur të bëjmë vetëm një bilanc nga Tavlant Manaj, edhe përfundojmë te rasti i Ksamilit ku është ekzekutuar fillimisht Tavlant Manaj, Edison Begaj, Bledar Birçaj, Delon Troqe. Edisoni faktikisht mbeti i plagosur, por që yzmeti dhe gjithë puna e atentatorëve ju bë si vrasje, kemi vrasjen e Shkëlzen Velaj që u ekzekutuan ndër shtëpisë në këmbët e nënës së tij, kemi Gentian Qarin po ashtu ekzekutuar në gjashtë shkurt, kemi Benjamin Bezhanin i cili është ekzekutuar mes dhjetorit apo në fundit dhjetorit vitit 2020, pra kemi një seri vrasjesh që çuditërisht pjesën më të madhe këtyre krimeve nuk janë zbardhur përveç rasteve kur krimet kanë një background që ndodhin brenda familjeve ose kanë një hallkë të një pasnjëshme që edhe vetë policia ka mundur që ti zbërthej duke ndjekur të fije në këtyre konflikte dhe më pas duke çuar personat edhe në arrestim, por edhe me masa sigurimi në gjykatat përkatëse. Që të thuash situata është normale, këtë nuk mund ta them, për shkak sepse edhe vetë i gjithë sistemi drejtësisë është një lloj anormaliteti, për shkak edhe të kontrollit të posaçëm që i bëhet nga... E favorizon kjo situatën e krimit? Pa dyshim që e favorizon, pasi të nisë sot një proces gjyqësor, qoftë edhe një proces divorce, siç kishte nisur dhurata me kudret Saliaj, të duhet shumë kohë, të duhet paktën deri të shkosh në gjykatën e apelit, kur ti të marrësh një vendim të formës së prerë dhe ta çosh në ekzekutim, të paktën duhet 5 vite hapësirë kohore.
Pra për një gjyq, për një gjyq formal, po flasim. Imagjino për një gjyq pronas apo për një gjyq procesi penal që ka ato procedura dhe konfliktet e veta brenda gjykimit dhe që padyshim të kërkon kohë dhe padyshim që të kërkon edhe shpenzime financiare, por që padyshim që të kërkon edhe një durim psikologjik shumë të madh. Ndërkohë që nga ana tjetër, etja apo epsi personave që ti ke kundërshtar janë gati të hakmeren nga momentin në moment. Edhe pse ka polici, edhe pse ka prezencë të kamerave, edhe pse është në mes të ditës dhe jo në mes të natës, sërish kundërshtarët kërkojnë të qëllojnë. Absolutisht, ne kemi pasur rastin e Elbasanit që e vrapin deri gjykatës, dhe vim sërish në gjykatën e Tiranës që sërish ka ndodhur deri gjykatës, sepse lokali ku ndodhet, ku ka ndodhur krimi, është shumë afër derës së gjykatës së Tiranës. Pra, po ti marrësh dy angjarët, kanë të njëjtën dinamikë krimi. Po ti marrësh dy angjarët, kanë të njëjtën distancë largësie me institucionin ku vetë personat vijnë dhe presin që të gjykohen dhe të marrin drejtësi. Ndërkohë që nga ana tjetër, 50 metra larg gjykatës, zgjidhen vetë problemet e tyre konfliktuale duke vënë përdorim armë. Nëse do të bënim një krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, si janë shifrat? Sepse nisur edhe nga fakti që Shqipëria është një vend i vogël, vrasjet merren shumë shpejt vesh. Në fakt, rrethana gjithashtu. Vend i vogël, por që edhe vetë në mediat i japim një pasqyrim dhe një kohë mjaft të madhe raportimit të këtyre krimeve. Neve nuk ka ditë që të mos fillojnë edicionet e lajmeve nga minuta e parë deri në minutën e 20 apo 25, të transmetohen vetëm kronika lajmesh, po të transmetosh gati 20 minuta në kohën kryesore të ndjekjes së audiencës së shqiptarëve, padyshim që kjo e ngarkon, sepse secili ai që shikon dhe që ndron përpara televizorit me pultin në dorë, padyshim që mund të ketë një konflikt të ngjashëm me personazhin që ne shfaqem. Dhe padyshim që thotë, "A, siç e bëri ai, do t'ja bëj edhe unë atij timit," thotë ai, e kupton? Dhe gjithmonë vijohet e vijohet me këtë lloj zhanri apo me këtë ritmi. Prandaj që dhe ne si media, disa vite më përpara që të mos transmetojmë më vetvrasjet, sepse vetvrasje ka shumë. Jo vetëm në Tiranë, por në gjithë qytetet e Shqipërisë kam janë vetvrasje. Të mos transmetojmë, mos e të transmetojmë të ngjarje duke minimizuar minutazhin e transmetimit të tyre apo të raportimit tonë. Sepse ne, unë veç jam gazetar i kronikës, të shtunë të diel kur filloj dhe ndjek lajmet dhe shikoj se çfarë kanë bërë kolegët e mi, fillojnë edicionet dhe mbarojnë vetëm me kronik të zezë dhe nuk e një kronik që ti të shlodhesh qoftë mendjen, po qoftë të shlodhesh nga anët e tjera për të kontroluar dhe... Kjo pa dyshim është të vërtet, po të mos nga rkoj me përgjësi vetëm mediat, institucionet, ku janë në këtë mes? Nuk po flasë vetëm për mediat, unë po them që dhe ne kemi pjesën tonë sa do të vogël apo të madhe të fajtë. Pa dyshim që institucionet, në kohën që ne po flasim, institucionet janë në një gjendje letargjie, që do të thotë, nëse ti policisë, që policia është institucioni kryesor që duhet të garantoj rendin dhe sigurin publike, është institucionit kryesor që edhe nëse këto ngjarje nuk arrin të garantohen apo të parandalohen, sigurisht që është një institucion që duhet të jetojë dhe autori duhet t'i arrestojë dhe t'i çojë para drejtësisë, që është prokuroria dhe gjykata. Në momentin që ti policinë e përdor si kalin e lëm, që do të thotë i thua sot apo këtë muaj do merremi vetëm me ndërtimin, edhe do t'i futemi që të gjithë, siç jeni drejtori policie, çka keni efektiv, duhet të shkojmë dhe të evidentojmë ndërtimet pa lejë. Pasi mbarojmë me këtë pjesë, do t'i futemi kush na vjedh energjinë. Dhe pasi mbarojmë dhe me këtë pjesë, do t'i futemi kush mbjell hasash. Kush mbjell hasash në përvragjie, fidan, kush mbjell hasash në përmale dhe në përprenj. Dhe pa dyshim që ti, duke i përqendruar gjithë këto forca në këto punë aksionare, që i kanë ndërmend qeveria të ki kryej, sigurisht që le shumë boshllake dhe terren të lirë për pjesën tjetër. Duke lënë rrugë, duke lënë kryqëzime të pamonitoruara, duke lënë pak prezencë policie në rrugët e qyteteve, qoftë ditën, qoftë natën, dhe padyshim që autorët janë më të lehtë për të kryer në këtë lloj krimes. Dhe sigurisht që edhe pse në shumë raste apo në pak raste janë arritur që të arrestohen, sigurisht që hakmarrja pasaj vijon duke u kthyer në një sak, siç është qyteti i Vlorës, siç është qyteti i Shkodrës dhe i Elbasanit, që edhe pse drejtësia ka arritur që të lokalizojë autorët dhe t'i arrestojë apo t'i ketë në proces gjykimi, etja po tu hakmar nuk presin ata të mbarojë të mbledhen atje tre njerëz, si ja shpreha, të mbledhet çeta apo të vendosi. Jo, ata
veprojmë në njëtën mënyrë si që kanë vepruar kundështarët e tyre duke, pra. Me vetë gjysi, duke u hakmarë. Ndërsa për rastet e tjera që e përmendam pak më parë që kemi krime brenda familjeve, këto krime zgjidhen brenda një jave. Pra, s'kanë nevojë fare për t'u hetuar, mjafton aty ndodhin, aty zbardhen, atje pendohet edhe autori dhe më pas çohen në mënyrë të drejtë për drejtë në gjykim dhe brenda maksimumi 6 muaj. Këto konsiderohen çështje të zgjidhura edhe pse fatkeqe, pa diskutim. Çështje të zgjidhje, fatkeqe, po janë edhe çështje akoma shumë të rënda në raport me këto krimet e tjera. Sepse kanë pasur sepse japën një tronditje shumë fort psikologjike dhe sociale edhe brenda rrethit familjar. Un po them që në ngjarjen e Tiranës kishim 4 anëtar të një familje brenda një lokali dhe 4 anëtar të një familje ruanin njëri tjetrin. Imagjino, nipi me babën, ndërkohë që kundështar kishin gjysin me nenën. Me ti jam në vet. Pra që kemi një pullë psikologjike aq rënd sa nuk mund ta imagjinosh dhe të bësh një analizë të qartë se çfarë kanë këta njerëz që vetëm fillojnë të vriten. Kemi një nën, një grua dhe një bashkëshort në të njëjtin lokal, të cilët janë martuar 20 vite më parë, kanë pasur kohën që të ulen, që të dashurohen, madje që të ngjizën dhe fëmijë, sepse po e them shqip, që të ngjizën dhe 3 fëmijë dhe nga ana tjetër nuk kanë kohë që të ulen dhe të diskutojnë qartësisht, edhe paqësisht, edhe për të ndarë atë që kanë dashur të ndajnë, ashtu siç i kanë arritur që t'i krijojnë, ashtu dhe duhet t'i ndajnë. Ndërkohë që për të ndarë nuk ndahen dot, por përdorin armë deri në të lloj farfeje që të fillon edhe të lebeditesh edhe ti që e dëgjoni dhe jo më të jesh protagonista apo ta përjetosh aty. Shumë të rënda janë këto ngjarje për padyshime dhe aktet kriminale, ato që janë konsideruar më së shumti nga ana e gazetarëve apo edhe e policisë akte mafioze. Çfarë po ndodh me hetimet për këto ngjarje dhe kur do të arrijë Shqipëria ndoshta në atin nivelin që të parandalojë krime të tilla të këtyre përmasave? Nga pyetja në një, po të filloj me të parë. Të paktën jo, faktikisht është pyetje e drejtë sepse policia por edhe prokuroria merren me zbardhjen e ngjarjeve dhe më pas është gjykata ajo që e gjykon, nëse ka prova apo jo. Ne po flasëm për atentate të mirë organizuara, të cilat kanë një skenar mafios nga mbrapa, por që nuk është një mafie, por është një grup i strukturuar kriminal që vepron në atë habitatin e vet ku ai ka përqendrimin në një qytet X apo Y. Sigurisht që janë ngjarje që kanë një domethënie dhe sigurisht që janë dhe ngjarje që kanë një përgatitje përpara se të vene të finalizojnë. Ne vetëm që nga janari deri më sot kemi gati 9 apo 10 atentate mafioze, të cilat edhe pse kanë ndodhur, edhe pse kanë shënuar viktima, nuk është janë arritur që të zbardhë. Vetëm në Vlorë kemi 8 atentate për frirë dhe me rastin e djeshëm. Edhe çuditërisht vetëm në Vlorë kemi vetëm një ngjarje të zbardhur që është zbardhur Tauland Mana, ajo që ndodhi në rrugën Transballkanike, ku një nga personat është arrestuar, një u vendosur dhe njëri vijon të jetë në kërkim, pa një ngjarje që ka ndodhur në mes të Vlorës, ka ndodhur aty për aty dhe aty për aty dhe është zbardhur dhe është arritur që të ndërhyet në shpejtësi nga policia dhe të arrestohen të paktën një autor dhe më pas të solli dhe identifikimin e dy të tjerëve. Ndërsa për sa i përket personave të tjerë, siç ishte atentati ndaj Nelson Begajt, siç ishte atentati ndaj Bledar Birçajt, Delon Troqes, Skëzen Velajt, e personave të ngjasëm si punë këtyre që kanë humbur jetën, nuk kemi as edhe një person të arrestuar, edhe jo më të gjykuar. Pra jemi shumë larg. Kemi rastin e Tiranës që u ekzekutua në zonën afër piramidës Behar Sofia, vetëm një rast që u përkushtua policia e Tiranës, edhe prokuroria e Tiranës, që ka përshtypjen më tepër e morën si sfidë, e zbardhëm të ngjarje ose ka, sepse autori u iku me bicikletë, ikish në perimetrin më të sigurt të Republikës së Kipris me bicikletë dhe i pasqetësuar është vesh kujën për sa i përket rendit dhe sigurisë në Shqipëri. Por që arritën dhe fati tyre që arritën që ta zbardhën, që kemi një person bashkëpunëtor dhe 3 persona të tjerë që janë arrestuar dhe shmendohen në rastet e tjera çfarë ndodh? Janë shumë të vështira, janë më specifik, Kemi rastin e Shkodrës ku ekzekutua Endri Muhameti, sigurisht që kemi një person 15 vjeçar të arrestuar dhe kemi një person të shpallur në kërkim. Tashi 15 vjeçari herë thotë që e ka bërë X-i dhe herë thotë që e ka bërë Y-i. Pra nuk kemi një ngjarje pavarësisht se policia ka dalë me një komunikat dhe ka treguar gishtin mbi 2 persona që mund të kenë kryer krimin. Ndërkohë që nga ana tjetër vetë prokurorinë
e kemi me supe ngritur, kur i thonë. Nuk kemi një dëshmi të qartë në këtë rast, nuk kemi një dëshmi të qartë për të ngritur dhe për profilizuar një akuzë konkrete për Ibrahim Licin, sepse për Ibrahim Licin, unë mbaj mend që kemi dy herë ngjarje të ndodhura në qytetin e Shkodrës dhe dy herë ky personazh është shpallur në kërkim nga policia me dëmek se është autori i krimit dhe kur vjen puna për të finalizuar dosjen në gjykat, nuk ka shkuar Ibrahim Lici, por kanë shkuar dy apo tre persona të tjerë që janë arrestuar, por që ky personazh që policia e trumbetoi si njeriu ideator dhe ekzekutor të këtyre, për shembull të vëllezër Bilali, në fakt nuk u çua fare në gjykim si person i pandehur, por doli jashtë kërkimit edhe më pas fillovi të lëviz lishëm në qytetin e Shkodrës. Jo aq lishëm, sepse ata kanë asmëritë e tyre dhe sigurisht që i ruen, pa. Jo ligjit, po i ruen Hasmit, plumbit të Hasmit, dhe pa dyshim, por që në aspekt me ligjin dhe në aspekt me problemin apo larjen e sapit me shtetit, ai ishte i rregullt. Prandaj them që kemi një polici që nuk është në gjendje që të godas. Jo shpejt, sepse shpejt, nëse fillon dhe godet shpejt, pa dyshim që do të lesh shumë mangësinë e timin, por që të ndjek një çështje në mënyrë dinamike, edhe pse të ketë kohë, nëse vrasja ndodh para 2 vjetës apo para 3 vjetës, që ta zbardhë sot. Por këtu nuk zbardhë, sepse ngjarja sjell ngjarje, ngarkesa sjell ngarkesën. Edhe... Është çështje ngarkese, është çështje profesionalizmi, është mungese... Janë të gjitha bashkë. Janë të gjitha bashkë. Janë të gjitha bashkë. Sepse çështjen e ngarkesës se u thash, çështjen e ngarkesës se u thash që kemi punë aksionare që kërkon të kryejë qeveria, ku ndërtime pa lejë, ku ashashi, ku. Dhe këto është një ngarkesë e madhe dhe që këto e penalizon, sepse ti nuk mund të kërkosh drejtorit të hetimit të krimit në qark, apo qoftë edhe gjendëve të hetimit të krimit të rënda, që ti çosh në mëngjes në majt malin dhe në darket ti kërkosh edhe ti mbledhën raportin për hetimin. Jo, po ti kërkosh ti mbledhësh gëzojat, ashi ai njeri është, prej gjaku është, edhe ai lodhet edhe ai ka ngarkesën e tij. Përfshir edhe gjendjen familjare, se çdo oficer policie ka edhe gjendjen familjare të cilën duhet i përkushtohet, apo jo. Dhe nga ana tjetër kemi edhe oficer që janë totalisht të paaft. Kemi raporte që mund t'i bëjë një oficer i policisë kriminale në Kukës, ai në Gjirokastër, apo ai në Saran, nuk është në gjendje ta deshifrojë për shkak të gjuhës dhe theksit të përdorur në relacionet informative që vetë policit bëjnë me njëra tjetërën. Prandaj them që kemi pasaj që edhe efektivt policisë janë të implikuar me krimin organizuar, cilët edhe pse kanë një tangente edhe një dyshim të arsyeshëm se kush mund të ketë bërë krimin, nuk mund të vendet të aprekin personin, sepse nga i person paguar muaj për muaj, nga i person sigurisht mbyllin ose punësoj njërës të afërm të tyre në vendet e punës ku ata që ndrojnë, dhe nuk kanë asnjë lloj fytyre, apo asnjë lloj morali që të shkojnë, kjo është akoma dhe më rënd që të shkojnë, dhe t'i vend prangat pikërisht personit që ata mendojnë se është autori, apo ideatori, apo financusi një vrasje kriminale në qytetin ku ata shërbejnë. Mirë, ngritëm një sërë problematika, është ndërkohë nga ana tjetër vazhdojnë edhe aksionet e policisë sa i përket parandalimit kultivimit të kanabisit. Sa rezultate po japin këto aksione, duke qenë se është përqendruar tani me aty fokusi dhe cilat mbeten në zonat më të nxehta? Në fakt tash jemi në kohën kur kultivimi i ashashit është momenti kur personat ata që merren me mbjelljen e ashashit e marrin nga procesi i vragjive apo nga kubikët dhe e çojnë në pjesën e parcelave natyrore. Në përprind natyror, që ata i kanë përshtatur dhe i kanë çuar gjithë logistikën, duke filluar nga gjeneratorët, ato zorat e ujit, edhe duke siguruar edhe rojen, deri në majtë malit, dhe pa dyshim që tashmë është periudha kur dhe vetë policia duhet të angazhohet me drone, me gjitha forcat për të mundësuar sa më pak mbjelljen e kultivimit. Ka një angazhim të tillë, ka kërkime edhe me drone. Sigurisht që ka një angazhim të tillë, kryesisht në zonat që konsiderohen si zonat e kuqe nga policia, që janë në zona e Tepelenës, zona e Ersekës, zona e Malcisë Krujës, zona e Dukagjinit dhe zona e Pukës apo dhe zona e Tropojës. Nuk është një angazhim shumë i madh në zonën e Gjirokastrës, pasi një përqendrim i madh i forcave policore në vitin 2015, mos gaboj, apo 2014, por edhe për shkak se Lazarati vijon që të mbahet në kontroll me post policore në këtë fshat, padyshim që e kanë nxjerrë si thuaç
Lazarati nga harta e kultivimit të lëndëve narkotike, por që kemi pjesën tjetër që kemi të shpërndar në zonat të tjera. Shpërndar akoma dhe më tepër më shumë, nëse deri dje kishim 3 apo 4 zona, si Malcine, Tepe Lenës, por edhe zonën e Dukagjini, që gjithmonë ka që një lazarati dytë në Shqipëri, gjithmonë policia merë masa për të parandalua, por që është e paaf përsa i përket ndërprerjes së këtij kultivimi për shkak edhe të mungesës së logjistikës, sepse nuk mund të monitorosh të gjithë territorin nëpërmjet dronëve, edhe si pasojë e mos funksionimit të shumë dronave. Nuk mund të monitoroj drejtoria e qarkut Kosh apo drejtoria e qarkut Durrës të gjithë territorin me 2 apo me 5 drona fluturues në një territor shumë akoma më të madh në raport me mundësin që kanë vetë policët. Pa dyshim që kjo është faza e parë. Faza e dytë cila do të jetë? Faza e dytë do të jetë periudha e fundit shtatorit, fillimit tetorit, kur fillon dhe korja dhe tharja e procesit të hashashit. Por duhet të edhe një gjë që pavarësisht se policia po e kontrollon kultivimin e hashashit në male dhe në prejtën e Shqipërisë, ndërkohë që kemi një fenomen tjetër që ka hyrë në kohët e fundit dhe është kryer në trend që drogën e kemi në shtëpijat edhe në apartamentet e qytetit, aty ku është zbuluar. Në qytet kemi në Durrës, kemi në Fier, kemi në Vlorë, magazina apo stalla të ndryshme janë përshtatur në shtëpia barit, duke krijuar të gjitha kushtet, madje kushte akoma edhe më të mira se që ofron natyra në këto zona, të cilat arrin që të hedhën fidanishte të hashashit vjetames, i cili rritet edhe zhvillohet në raport me farën tjetër të hashashit shumë shpet dhe arrin që të prodhoj sasi të konsiderueshme hashashi të thatë. Pra, është dhe një efekt tjetër që njerëzit i shtynë apo i tundon për të mbjellë sasinë e hashashit për shkak edhe të çmimit. Sot në tregun vendas, 1 kg hashash konsiderohet me 1.000 apo 1.200 euro kilogram. Dhe pa dyshim që një familje apo një person që nuk ka bërë një punë në jetën e vetë, por duke u marrë vetëm me hashash, pa dyshim që ky çmim e tundon për t'ju futur për t'ju futur këtë risku, qoftë edhe të rrezikshëm, por që të pasurohet shpejt apo për çdo lloj grope financiare, familjare që ai mund të ketë. Mund t'i mbuluar në këtë lloj mënyre. Unë kam qenë në datën 25 prill në qytetin e Vlorës dhe ka ardhur një person dhe më ka takuar, tha, dua të takoj dhe të shfaq një problematikë sepse më kanë bërë një pabesi. Urdhëro çfarë ke, janë proceduruar për kultivim të hashashit, më tha, sepse kam mbjell 4 rënja hashash brenda në shtëpi. Po mirë, pse e mbolle, i thashë, s'kam çfarë të bëj, tha, kam vajzën në shkollë të lartë, kam dhe djalin në shkollë të lartë. Unë me 1 kg hashash apo me 2 kg hashash ja arrij që ti shes, unë heq të gjithë shpenzimet vjetore të vajzës apo qoftë edhe të djalit. Prandaj që ta shohim edhe jo në prizmin e ekonomisë financiare. Është kthyer një plak sociale, duhet thënë, dhe është kthyer një plak sociale, por është kthyer edhe një, si thosh, ka familje që e trajtojnë në këtë lloj këndvështrimi, duke mbushur shpenzimet financiare që ata kanë, duke kultivuar hashash, duke paguar shkollën e djalit apo të vajzës. Duke, pra, nuk është vetëm fenomen të grupeve strukturuara kriminale, është dhe fenomen jo për të shfaqur, por të ndirë të detyruar, është dhe fenomen familjar, sepse ai nuk ka mundësi tjetër ekonomike, qoftë punë, qoftë një biznes, po qoftë edhe një largim nga vendi për të punuar emigrant, për shkak edhe të kufime janë se kufijtë janë mbyllur për shkak të pandemisë dhe padyshim që i kthehet këtë lloj forme, qoftë edhe kriminale, vetëm për të siguruar të ardhra dhe shkolluar vajzat. Do duhet me gjithë këto të dhëna dhe informacione që ndoshta të analizojmë më gjërësisht edhe në një hapësirë tjetër të gjithë këtë problematikë të fenomenit kultivimit të kanabisit në vendin tonë. Faleminderit Elton Qyno. Faleminderit ju. Mirë, ne do të ecim më tej me edicionin informativ.